shkruan Martin Sandbull. Nuk mund ta dim nëse Vladimir Putin e ka caktuar kohën e vdekjes së Aleksej Navalni, për çënuar 10 vjet që nga shkarkimi i përfaqësuesit të tij Viktor Janukovych nga posti i presidentit Ukrainas pas protestave në sheshin e pavarësisë së Kievit, apo në të vërtetë, 2 vjetot e luftës së tij në shkallë të gjerë, por një simbolike tillë morbide e kalendarike do të ishte në përputhje me karakterin e tij. Ajo për cilën duhet jemi të sigurt është se vrasja e Navalni dhe sulmi ndaj Ukrainës janë dy çështje të lidhura me njëra tjetrën. Janë manifestime të së njëjtës bandë mafioze. Për ata që Putin i konsideron se i përkasin atij, çdo dëshirë për t'i shpëtuar pushtetit të tij trajtohet në stilin mafioz, si një tradhti për cilën asnjë lloj dënimi nuk është i ashpër. Kjo është arsyeja pse kam shkruar një vit më parë se lufta e Rusisë kundër Ukrainës nuk është kryesisht një konflikt për territor, por edhe për antarësimin e ardhshëm të Ukrainës në NATO. Është një luftë për mënyrën e jetesës. Moska ofron vetëm një restaurim neosovjetik dhe një lloj pushtimi që zhduk shoqërinë, i imponuar në Evropën lindore në fund të viteve 1940. Për këtë dëshmon brutaliteti i Donbasit. LRM ai në Buça dhe Ukraina se janë plotësisht të vetëdijshëm për këtë. Lufta e tyre e admirueshme për të mposhtur makinën vrasëse të Rusisë, që nga viti 2014 është shoqëruar me një luftë të brendshme po aq mbreslënse për t'u çliruar nga trashëgimia e tyre e mënyra sovjetike, korrupsioni, qeverisja monolit, pabarazia në favor të atyre që kapin shtetin, mbytje së mendimit dhe fjalës. As lufta e jashtme dhe as ajo e brendshme nuk është fituar ende nga Putin, por ajo që është thelbësore të kuptohet është se të dyja janë në njëjtë gjë. Nëse miqtë perëndimor të Ukrainës mund ta kuptojnë plotësisht këtë, ata nuk do të kishin më drojtje, e cila dallohet edhe pas kontributeve të mëdha që kanë dhënë për Kievin. Kjo drojtje është më e dukshme në çështjen e armëve. Ukraina po përpiqet të mbajë vijën e frontit për shkak të mungesës së municioneve. Kundër sulmi i saj ishte i pasuksesshëm pjesërisht, sepse nuk mundi mjaftueshëm të mbulonte qiellin. Këto mangësi konkrete janë rezultati mohimit të hershëm të liderëve perëndimor dhe apelit të Kievit për avion luftarak ose dështimit të tyre për të përmbushur premtimin e municioneve me veprimet urgjente të nevojshme për prodhimin e tij. Ende sot, perëndimi heziton të sigurojë armë rreze të gjatë veprimit që arrin deri në Rusi. Megjithatë, ndërsa sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg në fund e bëri të qartë këtë muaj se ligji ndërkombëtar i lejon Ukrainës të mbrohet kundër një lufte agresioni duke goditur objektiva të vlefshme ushtarake brenda vendit agresor, por e drejta ndërkombëtare nuk ka ndryshuar papritur. Nëse lejohet tani, ajo lejohej edhe 2 vite më parë. Pra në të gjitha këto raste, një veprim më vendimtar 2 vjet më parë do ta kishte lënë Ukrainën dhe Perëndimin në një pozitë shumë të mirë sot. E njëjta gjë vlen edhe për masat ekonomike. Sanksionet e Perëndimit kanë shumë mangësi, po shloj që dhe munges batimi për të renditur. Si rezultat, veja i paguj Rusis shumë të epër para për naftë dhe gaz në vitin e parë të luftës në shkallë të plot, se sa i dha Ukrainës në 2 pjesë dhe një biznesi i lulzuar janë ashkalimit të sankcioneve, është lejuar. Në vitin e kaluar, sankcionet janë për më efektive, por zbatimi i hershëm do t'ishte më i mirë. 2 vjet më parë, vendet perëndimore blokuan aksesin e Moskës në më shumë se 300 miliard dollar rezerva valutore. Ata janë zotuar të mos i zhbllokojnë derisa Moska të kompensojë Ukrainën për shkatrimin e saj. Por ata nuk kanë guxuar ende ta zbatojnë këtë kompensim duke transferuar asetet në një fond për rindërtimin e Ukrainës. Nëse 2 vjet më parë liderët që vendosën të mobilizonin rezervat e Rusisë do të kishin shkuar më tej dhe do t'i kapin ato plotësisht, ata tani do të mbaheshin në ruajtje për hir të nevojave të ardhshme të Ukrainës, ose tashmë mund të financonin rindërtimin duke forcuar më tej aftësinë e Ukrainës për të rezistuar. Mësimi e si në anën ushtarake, ashtu edhe në atë ekonomike, është rreziku i të besuarit në virtytin e kujdesit, por kjo në praktik do të thotë vonesë. Kujdesi i hershëm ka zgjatur vuajtjet në Ukrainë, ka trimëruar diktatorin rus që mendon se mund t'i kalojë përkrasit perëndimor të Kievit dhe ka rritur koston e shtyrjes së tij prapa. Çfarëdo që mund të ishte arritur herët, tani mund të arrihet vetëm në më shumë kohë dhe me kosto më të madhe. Mesazhi i Navalni për rikthimin të tij të fundit në Rusi ishte se e vetmja gjë që nevojitet për triumfin e së keqes është që njerëzit e mirë të mos bëjnë asgjë. E keqja përfiton gjithashtu, por njerëzit e mirë janë shumë të kujdesshëm. Mos vazhdoni ta bëni atë gabim. Për shtati pamfleti, marr nga Financial Times.